Faleminderit Zoja Hyrsi. Ashtu si kurse dhe në Komision Sigurisë Kombëtare, si Komision Përgjegjës, për edhe një mendimi me bazën e ligjit, për edhe me dekretin që presidenti kthen mbrapa ligjin për shqyrtim. Unë nuk e shoh si betej, nështa për herë të parë, nuk e shoh si betej as individuale, as politike, mes presidentit që zgjodhët ju, dhe vetëm ju, jo pjesa tjetër e politikës, e ishte jashtë kësaj sale, me majorancën e sotme. Konjunkturat politike ndryshojnë, kam pa në këto 4 vite luftë politike formale e falso, por për dekretin konkret e gjej me vend dhe shumë shterus argumentat kjo presidenti, jo ministrin Leshi, e ka gabim presidenti se ka lexuar vetëm 2 paragrafe. Presidenti nuk lexon asgjë. Ty është i zyrë juridike dhe presidenti nuk është as jurist e se ka detyrim ligjor të jetë. Juristët e presidencës e kanë parë më gjerë si ligj, duke e përputhur me kushtetutën, me konventën ndërkombëtare, drejtat njeriu, me kodin e procedurës penale, dhe kanë konkluduar që ky ligj ka disa mos përputhje me ligje prevaluese. Ky është i ligjit do shumicë thjesht votash. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë është themeli i shtetit ligjor formalisht demokratik ku Shqipëria ka hyrë pas 8 dhjetorit 90. Argumentat e këshilltarëve të Zotit Meta me drejt shoh që cënohet liria dhe drejtat themelore të njeriut, preket privatësia e jetës së qytetarëve shqiptar. Pra shkelet neni 17 i kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Po ashtu në relacionin shpjeguës të tyre, me drejt thuhet që neni 8 i Konventës Evropiane, po për drejtat e njeriut, është i atakueshëm me përgjimet ambientale, telefonike, apo audio nga policia e shtetit, pa procedurën zakonshme që ligjvendësi shqiptar i ka parashtruar në kodin e procedurës penale. Kodi i procedurës penale, edhe 221-shi dhe 222-shi, këtet atribut ja japin prokurorisë, por me vendim gjykate. Ka qenë dikur në kodin e vjetër që prokuroria përjonte pa vendim gjykate. Sot çdo hetim nuk është më thjesht në duart e prokurorisë, ndiqet dhe asistohet nga gjykata. Pra duhet i vendim gjykate që ai të përbëj provë në gjyq. Tash i dalin tek ai debati pse erdhi në këtë moment ky ligj dhe pse pikërisht 5 muaj para zgjedhjeve. Sa për panëshmërinë e policisë, të sotme, të djeshme, por edhe të nesërme me mentalitetin e elitës vendimarëse politike dhe në përgjithësi të klasës politike shqiptare, unë nuk besoj që kemi e polici asa 1% që i standardeve të panëshmërisë që kanë polici të vendeve të besë. A mund bëjmë zgjedhje pa policë, thotë Zoti Leshi. Po, Zoti Leshi, kemi bëj pa zgjedhje dhe pa policë, po ju keni qenë në Gjermani, kanë qenë sa diagaq të këforit, të pelikanit, të forcave alba, kanë qenë zgjedhje dhe 97-ës, ku tanket ngelën rrugës i gomarë dhe peqinit, dhe ku nga shkumini dhe e njanin, drejtonin Sovjetet Supreme, Komitetet e Bandave. Nuk kanë patë policë. Nuk kanë patë policë, se s'kishte policë shteti. Dhe zgjedhjet kanë qenë më pak të vjedhura sa ata 2001-shit, kur drejtori, shefa komisariati policie, mushti kutit në arat e Jonxhës Dropullit, rëmbyen mandatën Peqin, bënë zonën time të Dushkut. Kanë qenë më pak të përfshirë policët në zgjedhje se sa në 2017-ën, kur me urdhër të kryetarit Partisë Socialiste, në detyrë kryeministër, ju tha policëve jo të votojnë Zoti Gjuzi, dhe për të votu mund tjetë në drejtën e gjithë se cilit politikan për t'ju bëhë thirë e vetëm policëve, por gjithë punojësat administratë të shtetin, sa dhe ta punojësat administratë janë. Por a ju i urdhërojë që derin 4 të majnë kapelen kokët dhe mas orës 4 të dalin fushat, bëjnë vota për Partinë Socialiste. Sa e besushme është trupa policore për hatër të elitës drejtuese të policisë? O nuk flasë që ne
na lind korrupsionit e 15.079 punojës që ka Ministria ju e mrençmja, që përfshinë dhe pushtetin lokal mrena. Drejtuësit e qargjeve janë drejtuës të cilët kanë send, kanë qenë shkarkuar nga qeveritë socialistët vitit 97-2005, janë rikthyer në 2013, u shkarkuar nga i ministri ju e për shkelje, për kanabizim, për trafik, dhe shqiptarë din mirë që shefa, drejtora, kufini, policie, antikontrabande, trafikësh, kanë ndër 2-3 muaj, 4 muaj, 6 muaj në arratisë, dhe me nuk gjeneshin që palon kërkim nga kjo drejtësi. Nga komisari, Jajer Çela, Sokol, Bode, Emerald, dhe e të polici, shefi i qarkullimit, i kontingent që bënd e klering me 7.000 euro kile në e të bardhës apo të kuqes. Pra për këta loj individësh, është e pa moralshme që të qosh në dorë të këtyre, të një oficerit të rëndonë, kuj, për ti morë Emerald. Shefi komisariatit Vlorës, Agim Bashkë. Po shumë probleme ka mbi emrin, me të thanë drejten, po jo për ty, miku jem Tavlan Balla, e ka problem për kryetarin tatë, se i prish imazhin ortakut prej 3 vitesh i qeverisë bashkë. Po mund të anëroj këj ortaku i kryetarit tatë, se Agimi e kam rregull. Ka qenë shef komisariatin Kukës, e keni pezulluar, ka qenë për njeke penale. Ka 3 javë, a 4, ta kanë emëruar, se jo ti, ato që bëjnë, shef komisariatin Vlorë, pse? Dhe për çfarë ka qenë ky? Në kërkim që u fshet drejtësisë. Sepse nxori nga komisariati qytetarin Naser Adem Gashi i dënuar në Kosovë për 7.000 euro dhe i dënuar për trafik ndërkombëtar. Çka kredibiliteti do të ketë qyteti i Vlorës, qytetarët e Vlorës, të jenë të qetë se do t'i përgjojë Akim Basha? Ke drejtorin e policisë Vlorës, që ke sot në detyrë. Ka qenë i pezulluar dhe me arrest shtëpie. Sepse e kërkoj prokuroria speciale për atë veglën e famshme që para asë jotë e futin në mënyrë klandestine dhe përgjonde, këti donde dhe mirë bëndi se ka të përgjime ja hodhe e sa donë lasë madhe. Kusht do të implementoj këtë ligjë? Unë të kam drejtuar 2 herë kërkesë zyrtare. I kam drejtuar dhe komisionit të jashtëm vlerësimit, vetingut të famshëm policisë. Për të pastruar policinë nga reminiscencat e skaluarës. A ke aske lidhje ti personalisht, por ti e person politik, i mazhërancës së sotme, të të kanë vendosë minister. Si mundet që ti t'jesh kapo i tavolinës ku do diskutohet platforma për luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin në nivellet e larta? Kur këtë detyrë kë kuvend, ja ka lanë spakut, ku subjekti cilit je dhe ti dhe unë, edhe ama dhe meta. E si mund të vi, Ben Kraja, Olë Shqela, ti drejtosh, ti politikisht, sepse je absolutisht je profesus politik i ministris mërëshme, sepse mazhërancat ka dhona tje, nuk je zgjat me konkurs, dhe do t'i apësh, do të përzish ndarën në pushtetën që kushtetuta ka të sankcionuar. Pushteti i tretë gjyqësori nuk ka lidhe me ne. Ne për ne, kemi 3 vjetë që të dërgëllisim, drejtësia e re, peshit e mbaja jemi këthim në Ceranka. Merët spakua, mori i policët jenë mes tymi ta, ku di unë, mes të vapës që digjet gjithë ditë, atje 5.000 lekë nga i shofer. Spakua është për ty, për mu, për Amën, për Uqin, për gjithë në gjemi këtu, për gjashët kërëta bashkijë dhe këshu duhet jetë. Ty dhëtë dhe drejtoj unë me këtë ligjë. Pse se pas kam policinë të fortë në si dhenë të pëjesë? Për bëna më të fortë. Pastroje, për e policisë u për 30 vjetë post-komunizm. Jo ju, se s'kejnë qenë politikë. Ta zotriti të nëmru të minister. Kam po gjirë të në kuvend me grupin qiftelia, qemonja. Për i pysë, drejt për drejt. Kush ka njën nga grupin qiftelia, pa gradumën, qeverit e këtyre? Kush ma gjeni? I kenë kuponin drejtusët policijë shtetit. Ata me cilët bënd, dërdërlisët të bënd propagandë në 2012. Ha ma gjeni nga ata kush ka njën pashë. Pa e në pa besushëma, nuk kanë i të ngritet. Dhe për hatët e 200 vetave, po them që janë shumë 200 vetave, i hëlloset e gjithë trupa e policisë dhe besimi është zero. Ti kërkon t'i vashtë tyre 200 vetave, atributit e përgjumit, edhe në ambjente, përgjim ambiental, edhe në përgjime telefonike, edhe në filmime. Pse këto do të luftojnë, këto t'i ullin numin e vrasjeve. Jo, jo,
Edhe bëhet kur pjesa tjetër të akuzon, dhe për këtë punë ul ai që ka mbiemër në shefit komisariatit e Marova Zojëzi me kryetarin e Tavlandit dhe vuni ministër atë vandamin, që e vuni 4 muaj ministrët mërëndshëm para në zgjedhje, me ide që policat nuk do të ndërhynin në zgjedhje. Unë nuk besoj që i tru policore e indoktrinuar drejtusit e tyre. Që ti besoj në Zef Laskës, drejtori policisë Lezhës, vjen nga sigurimi shtetit. Ky do bëj përgjimin, ky është i pavarur. Ku ti besoj? Niko Ibrahimi i Shkodrës, Artur Selimet, Krenar Muqës, Gjovalin Lokës, Syria Bellës, Samir Ashës, Alfred Lindit, Rushdi Domit, Arjan Haskës, Arjan Kurtit, Sokrat Godes, Besnik Teresës. Të vinë gjithë nga periudha famë keqe inkuzicionit. Bëj policisë si që është për të bërë, merë kuraja, hadë si dhe i ligjtu, se e që ka lindë, që ka qenë 16 vjetës në 90, është 50 vjetë sot. Unë besoj që policia, unë të kam dorë të rokit, kur ke thanë fillim këtu, të të pastroj policia nga bakderat. Ti u njësë për të pastru nga bakderat, dhe e mushe me drejtus dera barek. Nuk le antartë, grupit qemane, qifteli, e nuk le sigurims, pa i promovu, pa i me rëti. Nese, i emron ti. Me gjithse, unë jam skeptik. Si për Agim Bashën, si për drejtojnë, si për shumë tjerë. Da jam kundra këti ligji, sepse të prek lirit dhe drejtët dhe melore, edhe nga fakti se kush e drejton këtë trup policore. Jo Ministri Mranqë, për pra të drejtu si thashot. Faleminderit. Faleminderit, Zoti Morizi, po Zoti Gjuzi.